Udhëtimet ajrore nga Shqipria në Prishtin do reduktojnë me 8 dhe 12 minuta. NATO ka njuftuar se janë hapur koridoret e reja ajrore civile që lehtësojnë fluturimet drejt dhe nga aeroporti Prishtinas. Si pas organizatës e traktatit Atlantikut të veriut, këshvillimi ri është rezultati për pjekjeve të kryera në një proces të udhëhequr saj që sënon normalizimin e trafikut të aviacionit civil Në të gjithë Balkanin përëndimor, linjat e reja do të ndikojnë pozitivisht në aviacionin civil dhe do të ofrojnë përfitimet të konsiderueshme, duke përfshirë kohë më të shkurë të rafluturimi, kostëm më të ullët të karburantit dhe reduktim të ndotjes. Nërko, si pas Ministri të Infrastrukturës të Kosovës Libur Naliu, shkurtimi trajektoreve të fluturimeve për dhe nga Kosova e bëna aeroportin e Prishtinës më konkurues me aeroportet e tjera në rajon, si pas ti ullja e kostove të fluturimit jo vetëm që ndikon ulljen e shpenzimeve për linjat aerore, por gjithashtu kontribuon ulljen e emetimeve të gazrave ser, një mas që ndihmon në mbrojtjen e mjedisit dhe mbështet praktikat e qëndrueshme në fushën e aviacionit. Aktualisht janë disa linja aerore që operojnë me fluturime nga aeroporti në Tereza, drejta ti të Prishtinës, nërko që për mes këti aeroporti, gjatë viti 2023 u dhëtuan 7 milion numri më i lartë që nga njësja e funksionimit të ti.